Nxiti përfaqësuesit e biznesit të aplikojnë e të përfitojnë nga projekte mbi procedurat e prokurimit dhe ministri i mbrojtjes Niko Peleshi në ditën e industrisë, ndërsa shprehu gatishmërinë e institucionit që drejton, vuri theksi në krijimin e urave të duhura të bashkëpunimit ndërmjet operatorëve privat shqiptar dhe përfaqësuesve të strukturave me përvojë të NATO-s. Duhet një kuadër ligjor sa më i përshtatshëm dhe incentiva për investimet vendase apo të huaja. Kur themi investime, nuk kemi parasysh vetëm investitor potencial të huaj. Ne mendojmë që edhe këtu në vend kemi investitorë shqiptarë që në mos paqin eksperiencë në këtë fushë, por kanë eksperiencë në fusha të tjera dhe janë të gatshëm për të qenë partner. Dita e industrisë ka synim dhënien e një informacioni mbi procedurat e prokurimit, legjislacionit dhe kushtet që duhet të plotësojnë operatorët ekonomik në vend për të marrë pjesë në prokurime ndërkombëtare.